Kisha planifikuar që sot të takoj deputetët e pakicave e të ambojmë edhe mbledhjen e jashtëzakonshme të këshillit përgjithshëm të vetëvendosjes. Mirë po, këto u pamundësuan nga refuzimi i mbrëmshëm i ofertës sime për koalicionin e qeverisës, duke na dërguar nesër në Kuvend të Republikës pa marrë veshje për qeverinë. Të dashur qytetarë të Kosovës, është obligim imi moral e politik, shtetërore kombëtar, qytetare njerëzor, që t'ju njoftoj se në seancën inauguruese të legjislaturës së 7 do të shkojmë pa dakordimin për qeverinë. Marrveshjes për programin e qeverisës nuk kemi mundur t'ja bashkangjesim edhe atë printarin e përgjegjësive. Oferta ime e parëmbrëmshme, pra e datës 23/10/2019, u refuzua dje. Ajo i kishte 3 pika dhe afatin drej në mesnatën e mbrëmshme. Pika e parë, dihet që lëvizja vetëvendosjes si parti e parë i takon kryetari i kuvendit dhe nënkryetari i parë. LDK-s i takon nënkryetari i dytë. Le ta bëjmë rokadën midis krye parlamentarit dhe nënkryetarit të dytë të kuvendit. Krye parlamentarin e merr LDK, ndërka që nënkryetarin e dytë vetëvendosi. Kësisoj LDK e ka krye parlamentarin, kurse lëvizja vetëvendosje dy nënkryetarit kuvendit. Pika e dytë, çështjen e presidentit mos së miri e lëm për më vonë. Mirë po, nëse LDK insiston që ne pa tjetër të bëjmë premtimin për nominimin nga LDK, atëherë neve duhet të nashtohet tash një ministri, Ministria e Punëve të Brendshme, e cila ka rëndësi jetike për luftimin e krimit dhe të korrupsionit. Nominimi LDK-s për kandidatin për president bëhet pasi të mos kemi gjetur një personalitet konsensual jashtëpartiak, kurse kur të përcaktohet LDK-ja për emrin e tij ose të saj, do të kërkohet edhe pëlqimi i lëvizjes vetëvendosje. Pika e tretë, si pas kërkesës së LDK-s, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit ndahet, me që rast Kultura dhe Rinia i kalojnë Ministrisë Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, ndërka Sporti i kalojnë Ministrisë Shëndetësisë. Pakica tjo sërbe e marrën Ministrinë e Zhvillimit Rajonal ose të pushtetit lokal, kurse pakica sërbe Ministrinë për Komunitete. Të nderuar qytetarë të Republikës, kanë kaluar 80 ditë nga zgjedhjet e 6 shtetorit, dhe po bëhet një muaj nga certifikimi rezultateve të cilët e nxorën lëvizjen tonë fituese. Përgjatë këtyre bisedimeve katër javëshe, lëvizja vetëvendosje ka bërë 4 kompromise të rëndësishme, përderisa LDK-ja asnjë. Programi i qeverisës së imi si kryeministër është 50% nga i LDK-s. Zëvendëskryeministri i parë në qeveri do të jetë i LDK-s. 5 ministri në qeveri do të jenë të LDK-s, e cila edhe zgjodhi si të përzgjidhen ato, me që insistonte që do e mos të zgjodhte e para. Oferta e parëmbrëmshme, që u refuzua dje, ishte koncesioni ynë i 5. Po ashtu, dihet se ne kemi qenë të jetë gjeneroz edhe në përpjekjet për koalicionin parazgjedhor në muajt gusht e 7-or të këtij viti. Tash, më shumë se kaq, për të iksoj dhe ndryshe nga kjo, nuk mundemi, nuk duam dhe s'kemi ku shkojmë. Duam të ndajmë përgjegjësinë qeverisëse me drejtësi e bujari, duke lëshuar pe edhe pse fitues, e duke i dhënë subjektit të dytë gjysmën e programit si dhe gjysmën e qeverisë. Në këto ditë do të dëshironim konstituimin e qeverisë së re, e megjithatë do të na duhet të presim. Pritja i kushton shtetit, shoqërisë, ekonomisë sonë, por ja që po detyrohemi të presim, meqense nuk dëshirojmë zgjedhje të reja. Çka dëshirojmë janë institucione të reja. Dhe aty mund të arrim veç nëse në bisedimet për formimin e qeverisë udhëhiqemi të dyja palët nga vlerat e transparencës, e drejtësisë dhe nga ndjenja e detyrës qytetare e adhëtare. Ju falenderoj të gjithëve e u jam mirënjohës për interesimin, durimin e përkrahjen. E di që jeni lodhur ca edhe ju përsion. Mirë po, ndryshimin e madh politik që ju keni prodhuar me 6 shtetor nuk do të lejojmë që të zvoglohet apo të deformohet. Ky është moment historik. LDK e ka në dorë përcaktimin për ndryshimin. Ju dëshiroj të gjithëve gëzim në festat e fundvitit dhe shumë shëndet e mbarësi, dashuri e lumturi.